Ky klipi duket sikur gjithë shtëpia ka abuzuar me Vlorën, është tallë me Vlorën, është përqesh me Vlorën, kështu na duk klipi. Të folim drejtën Ardis. Vlora thjesht ku dëgjon E kurzë dhe menoj pastaj. që ka bë një, a ka mundësi me Vlorën me ata ka mësuesja maturës e gjimnazit që ti lësh të erët me Dale të folën? flasim e radhën. Mos i ndërpresh apo si ke mësu Jep, këto jep, norma, ala. jep, A, jep. kështu. Jep i lider, jep. Amarove. Po, lider. Lypim ne hamburger për ty. Lëm një por gjinë, Se se tu sikur ka që shku e li niveli fat i mirë prime-it ton. kampuar. Lypim hamburger, si Po, puna e dhe onë, dhe sikur rihur që e li tash. trener ka fat mirë. Po, unë ja lyp mos e s'kam. Edhe unë i Qo lypim me se bot, kri s'kam lyp. Po, e mirë. Ve, tira të pozit vështirë, këtu zikur s'kena ne me ongër buk. Kur të vi? Prej Përsa i tere përket s'kena. Vlorës dhe fatmirit, artist për mënimin tim, ka njës kjo loj që nga prime-i kalum që Vlora zgjodhi Lolën për më të preferume dhe Fatmiri çuditërisht e mori çiksi shumë seriozisht me personin më të besës që kanë këtë shtëpi. Okej. Po si që kam thënë dhe disa prime më parë, Fatmiri ka strategji që mundohet me ngrejt fermat këtë shtëpi dhe kur ferma për të cilën ai e konsideron të si më besniken i doli jashtë kontrollit, ai ka ushtruar presion, ka përqesë. Se në cilin moment e ke pa që ka dalë jashtë kontrollit? Për shkak se zgjodhi Lolën. Okay. Qofse, ja bët ju atë pytje, në qofë se Vlorë do të jep dhe mundësia me qutë dikën finale, po. Kjo zgjodhi Lolën. Kur dy ditë më parë, në sytë Fatmirit, ki zgjodhi Fatmirin. Edhe do të ashtë kjo... Okay. E vërtetoj që Fatmirit për i deli ashtë kontrolit ditë të funit. Tani Fatmirit ka shku në finale, finalin e mori, edhe po delë vetë vetën e ti. Edhe në momentin që aleatja e ti më afer ti ka dalë ashtë kontroli, a i ka dalë në originën e vetë, po i bo presion, po e ofendon. Si që të nodhë, si që ka nodhën e tjereve këtu në këtë shpi. Ardisa më lehet më flas. Po, Albios. Unë sa kam parë është një loj me streshesh, me Fatmirit, Lolës, që i kanë marrë veshje me inimikat fëtyrës, për me bo edhe këtë loj, këtë strategji, është gjithë shka loj për me ngrit pak Vlorën edhe për me quar si, dhe në finale. Si, qysh mujnë me ngrit Vlorën këtë mënyrë s'fe kuptajon? Po hajtë ashtë të ndrohet pak plani Ardisës është... Po është klip përqeshi, që në është klip që janë... Po pra, kjo është që me qitë Vlorën, me qitë ta vetën... Po loj ka qenë, po nuk është loj për po me... Po një sekundë të ashtë... Po nuk është... dikush të mirë nga këta të dyrin që ofse të dhele... Klevis, me letë të mbaroj, të lutë... Po, qapë, më falë që të thash gabim, a e pe klipin o vla? Po atë jam duke thënë vla... Në qovë vla, në këtu në loj, në qovë se një letar sulmohet, ofendohet, përqeshet, talet, automatikisht forcohet. Ja, Vlora hiku të ashtë u lëndu për klipit. Automatikisht mbret loja vla. Prandaj ta se këtë publikina që e kanë zemrën okay, e ngrohtë. Edhe tash i iku Vlora, apo po ti? Është bonom, jo po çka Vlora tash në chat, o po. Si nuk po i shkon njëri nga mrapa. Ken, ambarove, s'es mala për gjysë lafin. Po kjo janë gjithë shka plani që vetëm ta qesin këta keq, që dela ja mirë që të ngritët, është keq plan që të ngritët Vlora në këtë kuadër të lojës. Mendimi im është si, që vetëm ta qesin keq, pra ndaj unë nuk kam abuzu më të se kom kuptu. E ke gabim. Pra, po kretë është vetëm ta qesin keq që të rritët Vlora. Ju lutam nëse po më të gjani banor, jo, apo të gjani... Jo, je gaca mblu, apo je gjinake që shtirë është hey. Një ti. Një minutë së për fetar disë. Ju lutam, po lidhemi me dhomën e kuqa aty ku e kemi edhe Vlorën. Nalë ma! Vlora? Po, disa. Ka ndodhe? Su një i va mirë, përja ti klipit nuk unë i va mirë. Do edhin, unë e kam shumë rëzi me luj diqysh, dikush rolin tem, ose diqka, aja po i bjenë se unë i më dalë shumë keq jashtë. Po më ndonë që i të dalë keq jashtë? Po, normal, me ato skena jënë shumë më kanë prej.